Shemi së bashku në këtë pjesë të dytë, Besmira Shpendi është bashkuar me ne, farmaciste mirë se erdhe në studio. Gjeta. Kemi nevojë gjithmonë për këshillat e farmacistit dhe jemi në vjesht. Cilat janë ankesat që bën popullata apo të themi pacientët që drejtohen? Atëherë, martën e vjeshtës, dy janë kërkesat më të shpeshta që vinë në farmacian. Rënja e flokëve dhe hiperpigmentime ose ndryshe njollat kafe. Normalisht rënja e flokëve është stina dhe është normale deri në fillim të nëntorit, mund ta quajmë rënje sezonale. Është ka ngjashmëri me procesin e rënjes së gjetheve të vyshkura nga pemët, ndërsa njollat kafe pastaj mund të them që janë një problem i gjithë vitit. Pa çka se tani pas pushimeve, pas verës, është më i theksuar si evidente, problematik, më e dukshme. Ndërkohë që për rënjën e flokëve, thamë si që bjen gjethet, edhe flokët dhe mbasë ka procesin, diku nuk është problem, ndërkohë njollat tashmë, bo vite që nuk është më një problem vetëm i femrave, apo kozmetik, është një problem i të dy gjinive. Dhe, që ka ndryshuar vitet e fundit që janë theksuar, të themi, këto problematika, njolla? Tani, viteve të fundit, faktikisht, popullata është ndërgjegjësuar pak më tepër në përdorimin e kremit të mbrojtës ndaj diellit, i cili është një nga faktorët kryesorë ekspozimi i gjatë në diell për njollat kafe. Por, përsëri, ose dielli është shumë i fortë, ose ne jemi jo shumë të kujdesshëm në riaplikimin çdo 2 orë të. Po, dermatologët ashtu këshillojnë çdo 2 orë. Po, jemi mësuar ta themi dhe ta rithemi shumë shpesh, por ndonjëherë është ndoshta edhe e pamundur ta bësh se të merr rjedha e ditës edhe gjithsesi, kremi diellit është një detyrë dhe duhet mbajtur në çantën e vet. Në çdo ditë të vitit. Në çdo ditë të vitit dhe jo sepse shumë e përdorin ose thonë që po e përdor kremin e diellit, po e përdor vetëm kur shkoj në plazh. Dielli është ekzistent çdo ditë dhe çdo stinë të vitit. Madje kur vin dermatologët këshillojnë që edhe në ditët me shi, po, duhet përdorur dhe në dimër duhet përdorur kremi mbrojtës së diellit. Ka edhe një faktor tjetër që ndikon shumë së fundmi në stilin e jetesës, sepse puna është bërë më tepër që edhe pas periudhës së pandemisë po bëhet më tepër në ekran, në telefon, në kompjuter dhe qëndrimi gjatë ndaj rrezeve infrared është shumë i rrezikshëm për njollat kafe, pa çka se themi vetëm dielli, por edhe kjo është një nga faktorët kryesorë së fundmi. Ndaj dhe ekranet. Edhe disa kremra dielli janë bërë enkas edhe për rrezet infrared. A, do me thënë ka edhe kremë mbrojtës? E kanë të përfshirë, rrezeve të diellit edhe pjesën e ekranit. E rrezeve të kuqe. Ndërkohë, një nga, të themi, tek gratë e një farë moshe, para menopauzë, pas menopauzë, ku vjet rreth ai disbalanci hormonal? Hiperpigmentimet kanë disa faktorë, që normalisht kryesore është ekspozimi tepër në diell, është disbalanca hormonale, stresi, mosha dhe hiperpigmentimet postinflamatore. Atëherë, disbalanca hormonale është i prek të dyja gjinit, jo vetëm femrat, por përgjithsisht ndodhë edhe tek femrat shtatzën, por edhe kur kemi ndryshim të niveleve të hormoneve, estrogen, progesteron, ato janë një nxitës i prodhimit të melaninës, mbi prodhimit të melaninës. Dhe kjo shkakton njolla kafe gjatë ekspozimit në diell, kur kemi disbalancë, këtu ndikon edhe stresi, sepse stresi ul nivelin e progesteronit dhe rrit nivelin e kortizolit, gjithashtu kjo çon në shfaqjen e njollave kafe, mbi prodhimin e melaninës. Është dhe kjo quhet melazma. Melazma ndodh përgjithsisht gjatë disbalancës hormonale dhe vjen në mënyrë simetrike në fytyrë dhe në një pjesë më të gjerë të lëkurës është më erët, pjesa më e gjerë lëkurës është më erët. Ndryshe nga age spots që janë. Aha, dhe do të shohim ato si me, ne themi shenjat e moshës. Ktu jemi duke parë. Kjo është melazma. Para dhe pas, ndërkohë do shohim edhe shenjat e moshës, janë ato si njollat vogla që bëhen zakonisht në duar. Janë njollat vogla që shfaqen në mënyrë të çrregullt, jo vetëm në duar, në krah, në pjesën e dekoltes, në qafë dhe në fytyrë. Shfaqen me pikla kafe. Të vogla. Po, të çrregullta. Për sa i përket atë dhe të ajo çka vjetre është
shumë vështirë që këto njolla të zhduken. Të zhduken. Madje ndonjëherë duket si misioni i pamundur dhe ajo është besoj pyetja kryesore që pyetja kryesore që bëhet është a hiqen dhe a rishfaqen? Hiqen, një zgjidhje ka. Në këtë rast zgjidhja është 100%, 100%. Hiqen zbardhen, por mund të rishfaqen, sepse mbi prodhimi melaninës është në qelizat, melanocitet janë aty dhe në momentin e një ekspozimi në diell apo gjatë pirjes e një medikamenti të caktuar dhe stresit, si që tham, ato prape kanë atë dhe reaktivizohen. Më thënë, melanina reaktivizohet gjatësinë së pranverë verë. Prandaj edhe tani është periudha që ato, si të thuash, evidentohen më shumë. Zbehen, ka raste që zbehen vetë dhe zhduken vetë në gjatë periudhës së dimrit, por në rastet e melazmës, për shembull, do patjetër trajtim. Dhe një përveç trajtimit dermatologjik me protokoll, me medikamente, cilat janë këshillat tuaja apo të themi disa përbërës të thjesht që se cili nga ne mund të tiketë në shpi. Në shpi. Atëherë, përbërësi që unë sugjeroj që janë të sigurta për të përdorur në shtëpi, se dëgjoj shumë që bëjnë maska interneti ose përdorin limonin apo sodën e bukës në fytyrë, jo, absolutisht, jo, janë shumë kryese dhe prishin pH-in e lëkurës dhe barierën mbrojtëse të lëkurës. Maska që sugjerohen të bën në shtëpi janë aloe vera, për shembull, përmban një lëndë aloin që është depigmentues natural. Dhe duke vendosur këshillohet edhe për parandalim, por edhe në njollat ekzistente duke aplikuar 30 minuta në lëkurë të pastër. Maskat me argjil të bardh, kaolin, edhe ato përgatiten vetë në shtëpi me ujë, mund të vendosen për 30 minuta, janë shumë të mira edhe për pastrimin e lëkurës, poreve dhe por dhe njollave kafe. Diçka tjetër është edhe kompresat me çaj jeshil. Çaj jeshil është antioksidant, ka shumë polifenole dhe është një ingredient zbardhues natyral. Pastaj, tek pjesa e trajtimit, do kalojmë tek gjëra pak më profesionale, si që janë dhe rëndisja disa ingredient shumë të preferuar. Një është maskat me acid glikolik. Glikolik. Glikoliku është një alfa-hidroksiacid eksfolues, i cili pastron lëkurën nga qelizat e vdekura, duke i dhënë një lloj shkëlqimi dhe në këtë rast lëkura është më e përgatitur për të përthithur kremin pasardhës zbardhues në rastin e njollave ekzistente flasim, por që acidi glikolik mund të përdoret edhe nëse nuk kemi njolla ekzistente, por kemi lëkurë me tendencë për pigmentimi ose me pore, mund të përdoret si mask një herë ose dy herë në javë për ta mirëmbajtur. Është vitamina C, dihet, është një antioksidant si për konsumim, si duke aplikuar lokalisht, është frenon enzimin tirosinaz që është përgjegjëse për prodhimin e melaninës. Ajo nuk është një frenues, është frenues i enzimës, por nuk është një zbardhues i mirëfill që mund ta përdorin për të hequr një njoll. Është thjesht zbes. Gjitha këto, pa dashur të të ndërpres, kanë dhe këto një rregull të caktuar se për shembull për vitaminën C, apo për acidin duhen bërë në darkë, nuk duhet dalë në diell, sepse pasaj në vend që të korrigjojmë dhe mund të prishim punë. Vitamina C, nëse do të kemi një vitamin C të përqendruar në formën e serumit ose të ampulave, patjetër në darkë. Në formën e kremit varet nga përqendrimi që merret, mund të përdoret edhe në mëngjes, ndërsa acidi glikolik jo, përdoret këshillohet të përdoret vetëm në darkë, vetëm në një maske dhe në mëngjes patjetër sugjerohet larja e fytyrës për ta hequr, por dhe aplikimi i kremit të diellit. Të diellit që e tham që duhet të jetë një detyr. Një detyr, detyr shtëpie. Detyr shtëpie. Për të gjithë. Pastaj, përbërësi ka një sër, një acinamid që është gjithashtu shumë i mirë dhe i përshtatshëm dhe për lëkurët sensitive, është edhe antiinflamator dhe acidi salicilik është një përbërës që preferohet në hiperpigmentimet postinflamatore. Pra post-akne, nëse ti e kuruar nga akne dhe kanë ngelur ato shenjat, njolla, ose nga gjendje të lëkurës si psoriazis, ekzema, acidi salicilik është shumë i mirë për të qetësuar lëkurën e irrituar dhe për të hequr skuqjet e lëkurës. Dhe si përfundim, dhe acidi më i preferuar nga ne,
nga farmacia jonë, po dhe nga pacientët tanë, është acidi koik, që është acidi më zbardhues ndër të gjithë të tjerat. Po, mos do një trajtim të bërë nga profesionisti, mund të bëhet në kushte shtëpie edhe ky? Jo, mund të përdoret, bëhet nga farmacisti, por mund të përdoret në kushte shtëpie nga ju gjithmonë nën kujdesin dhe nën këshillën e farmacistit. Në përqendrime të duhura, se në përqendrime të larta nuk mund të veprojmë, por është një acid që vepron shumë shpejt në zbardhjen e njollave dhe merret formohet nga korpudha, nga një sër korpudhash dhe njëra nga ato quhet koi në spanjë, në japonisht. Prandaj dhe ka marrë dhe emrin, po. Dhe është edhe antifungal natural, pra mund të përdoret për shumë gjëra në trup pa efekte anësore. Falenderoj për informacionin, për të gjithë këto përbërës të thjesht, por që duhen ditur kush janë dhe duhen përdorur me kujdes dhe ato në kushtet shtëpie. Si, me mbajtja lëkurë mirë... dhe tjetë e vazhdushme. E tham, detyra shtëpis kremi mbrojtës dhe mirë mbajtja dhe kujdesi dit pas dite, sepse... E kemi thënë dhe përsërisim që njollat kafe vërtet nuk janë të rrezikshme për shëndetin, po na prishin imazhin që në gjithë vitet e fundit është kaq shumë i rëndësishëm, duket sikur është gjëja më e rëndësishme për këdo. Unë të falenderoj që ishe këtu. Faleminderit ju. Me informacionin dhe me këshilla dhe këtu erdhi fundi dhe emisionit. Për sot unë ju lë takim të shtunën ardhshme. Ju kujtoj ritransmetimin e emisionit sot në orën 24 deri në diel në orën 12:45. Ne shihemi javën tjetër. Faleminderit.